ndodh e pa zakonta në firë shtangen qytetarët nga pamjet që shohin në qiell. Gushti njihet si muaj dasmave, ndërsa fantazit për organizimin e tyre janë nga më të ndryshmet. Një çift sot ka zgjedhur një dasmë të veçantë në firë, ku helikopteri hedh petale trëndafilash të kuq, ndërsa në sheshin kryesor kalojnë dasmorët me makina. Sikurse duket edhe nga pamjet, helikopteri ka hedhur mira petale mbi makinat e çiftit të sapo kurorzuar. Në firë dasmat gjithmonë surprizojnë nga ceremonitë tradicionale, çiftet e kanë thyer traditën duke dhuruar spektakël.